Jau, sali efendi, kështën i pëqajim. A ju që ditë këndoja? Bilbil që zare kemi, prala! Ajde, mëre, zëzar, hariko. I këtu tje ti, i këtu tje. Zërë vetë në këtu. Tani, foja asaj të durban lijut. Zjeri pura. Ajde, djarë, jepi! Durban li ti qofshin falë, tregom! Tregom, Por nuk më thole dashën që prinë kopenë, do të të quaj doqi doqere. Më silë dashën se do të atherë këtu mërë në mes të odrë. Ulia! Do të atherë këtu në mes të sofrës. Allah të qovë të zali për të papa. Për ti ku shkonë mëre pushtë të zaliut? Po se mërë vetë të dashën që gjaj. E që njip që paske mëre bamë. Hare! Bamani se duhet ja thajmu njerë.